Jetzt gehen wir nicht durchstreben. Jene Equationen mit Chandra Veteran Desave, die Trekant haben mit Kulme, Pichat A, nicht B, B, P, minus K. Ich hoffe, dass Kulme in 3TP, Dove, nicht per Gismore, e Quadranti, T, Düte, D, K. Das ist die Materie, die durchstreben. Und da fahren wir die Charta, und da steuern wir ein System in Koordinativ X oder Y. X O Y Binarjen e bosheve 1 2 3 4 5 edhe këte 1 2 3 4 këte janë negative minus 1 minus 2, minus 3, po kështu dhe këte negative, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, janë e minus 5. Atere, gjeni ekuacionin e qendrave të rëndesave të trekëqinçave me kulme, pikat A, 1, 2. Atere, ngushtojmë fillimisht pikën A, abscisa 1 ordinata 2. Dohet nga ta një pik mullet këtu dhe një këtu, atëre kjo është pik A. Nërtojnë dhe pikën B me koordinata 5 minus 4. Atëre 5, atëre më këtu, edhe minus 4. Nuk po i bëjmë këto via të ndërprera, sepse pas të e rëndohet edhe figura. Atëre pika me koordinata 5 minus 4 është kjo, pika B. Këto janë atëre dy kulme të trekëqinçit. Pra një brinjë trekëqinçi do të jetë brinja AB. Do bashkojmë A me B. Në qenë se këto janë dy kulme. Kulmi i tretë, thotë ushtrimi, ndodhet në përgjysmorin e kuadrantit të dytë dhe të katërt. Atëre përgjysmorin e kuadrantit të dytë dhe të katërt është kjo, e për shembull 1 minus 1 1, 1, mjaftohen 2 pika, 0, 0, kështu. Ja, mjaftohen nëjtë. Atele, kulmi i tretë, që ka këtu, në këtë drejzën këtu, në drejzën dhe, përgjysmori e kuadrantit të 3 dhe 4, dhe ka ekuacionin ypsiloni barës me minus x, ypsiloni barës me minus x. Bar, edhe njëra, ypsiloni, baras, minus x, ose ndryshe, x plus ypsilon, e kalojme këte, x plus ypsilon, baras me 0. Ose kështu, është ekuacioni i kësaj drejzës këtu, përgjysmore së. Atere, pika C ndodhe këtu, në këtë drejtë. Ja da zemë se është tu, kulmi i tretë, kulmi i tretë. Atëre, tre këndëqi, do tjetë kjo, bashkojmë C me B, edhe C me A. Ja, kjo është një tre këndësh, që përqëson këto kushte, pra, njërin kulme ka në pikën A me koordinata 1, 2, kulmin tjetëre ka në pikën B me koordinata 5 minus 4, dhe kulmin e tretë C e ka në këtë drejtë. Po përveç këti, në të ti dhe tre këndë, që mund këtë shumë, se kulmi C, unë e mora këtu, po mund të ndodhet dhe këtu. Po mund ndodhet edhe këtu në një vënd tjetër. Ja, po tjetë këtu kulmi C, atëre tre këndë që do tjetë kë. Ja, po e me me vijatë ndërprera këta. Pra do bashkohet C-ja me B, do bashkohet dhe C-ja me A. Edhe formohet kjo trekëqinçi A, C, B, kjo trekëqinçi tjetë. Tani ushtrimi ne në kërkohet të gjejmë
equacionin e qëndrave të rëndesës. Atëherë, cilat janë qëndrat e rëndesës? Qëndrat e rëndesës, qëndra e rëndesës e trekëndshit, është pika ku priten të trija mesoret e tija. Atëherë, ndërtojmë njërën nga mesoret, ja po marim njërën trekëndesh të shi, për të konkretizuar problemin, po marim këtë A, B, C, që i kanë bërë me bija të rënduar. Edhe, shënojmë me më mesin e brinjës A, B, dhe një nga mesoret është të cëmë. Pashkojmë të cëmë në me. Cëmë është një mesore. Qëndër e rëndesës është ndodhet në këtë mesore, për ndodhet në pikë prerjen e të trija mesoreve, po shënojmë me gë. Dhe ka këtë vetike, o që cëgjeja është e barabartë me dy fishin e gëmesë, pra kjo është CG, vektori CG, është i barabartë me dy fishin e vektori GN. Në këtë barazim vektorial, do të nisemi ne për të zgjidhur problemin tonë. Atëre, veprojmë në këtë mënyrë. Shënojmë x i C-s, koordinatat e pikës C, pra shënojmë koordinatat e pikës C, i shënojmë x i c, y i c. Koordinatat e pikës g, me që ne nga kërkohet bashkje pikave, ekuacioni kësaj, se përshemdo për të bashkonim të edhe që dhe këtë tjetër, atëre kjo mund të ndodhe një një tjetër pika g. Atëre, koordinatat e pikës g, po i shënojmë x dhe y, e pikës G, ishtë nëjë X, Y. Gjim dhe një koordinatat e pikës M. X i mesë, me që pika M ndodhet në mes të segmentit AB, atëre, X i mesë është i barabartë me X i në asë plus X i në besë, bi 2. I venu dhe primet, x i as është 1, plus 5 mbi 2, barës 6 mbi 2 që bëjnë 3. Gjetëm shu x i në mes, gjim dhe y i në mes, pra apshisën, edhe ordinatën, i gjim të dyja. Atër y i mes, barës y i as, plus y i bes, për mbi 2. Këtë do tjetë tash 2, është y i as, plus minus 4. 2, 2, plus, minus 4, përbi 2, edhe këmbi 2, që bëjnë minus 2, përbi 2, që bëjnë minus 1. Atëre pika më, pas ka këto koordinata. 3, minus 1. 3, minus 1. Të një gjimë, koordinatat e vektorit CG. Pasaj gjejmë dhe koordinatat e vektorit GM. Atëre, koordinatat e vektorit CG. Gjejmë dhe në këtë mënyrë. X i gjes minus x i qas. X i në gjes e shnuam x, atëre shnuam x minus x i qas. Ordinata do tjetë y, pra do tjetë y i gjes, minus y i qes. Kja është y minus y i qes. Koordinatat e vektorit gm, nga t'i gjejmë dhe. Koordinatat e vektorit gm do tjenë x i mes minus x i gjes, ja t'i shkruajmë kështu si formula, minus x i gjes, edhe y i mes, minus y i gjes. Baras, x i në mes e gjetëm 3, atëre 3 minus x i në gjes e kemi shnuar me x, atëre 3 minus x. Y i në mes e gjetëm minus 1, atëre minus 1
minus y. Y en el gas es un hombre, y. Këto janë koordinatat e vektorit gm. Po koordinatat e vektorit 2gm, atëre 2gm, do t'i jenë baras. Do t'i shumëzojmë me 2 këto, atëre 2 e 3, 6, minus 2x, edhe kjo me 2. 2 her minus 1 do bëj minus 2, edhe minus 2 y. Minus 2 kjo. Kanë që janë këto koordinatat e vektorit 2gm. Tashi, bëjmë zvësimet këtu të këtë barazimi. Do me thëmë, ja ta shkruajmë edhe njerë këta, në formë koordinatave, kemi këtë barazim, x minus x i cës, y minus y i cës, ja është vektori cg barës, 2 her vektori gm. Ja ku e gjetëm dhe këte, barës 6 minus 2x, edhe minus 2 minus 2 y. Minus 2 minus 2 y. Tani që 2 vektorë tjetë barabartë, duhet që apshisa e njëri tjetë barabartë me apshisën e tjetëri, dhe ordinata e të pari tjetër barabart me ordinatën e dytit. Pra formojmë këto barazime. X minus x i cës, baras me 6 minus 2x, dhe y minus y i cës, baras me minus 2 minus 2 y, pra kjo me këta. Në performohet kërë sistem ekuacionesh. Që këtu nëzjeri. X i cës. Atëre x i cës do të dali barabart me. E kalojme këte këte dhe x i në cës këte do kemi. Ose që të mos bëse nga trobi, po e bëjmë kështu. X plus 2x minus 6 baras me x i në cës. Kurse kjo tash, y plus 2 y plus 2 baras me y i në cës. Mirë po, ne thamë që x i cës është i barabart me minus y i në cës, pra në, sepse jemi tek përgjysmëria e kuadrantit të dytë dhe të katërt. Pra x i cës është i barabartë me, dimi që x i cës është i barabartë me minus y i në cës. Atëherë do kemi, x plus 2x këtu bëjmë 3x. Minus 6 do t'jetë e barabartë me minus, kjo do t'jetë 3y plus 2. Pra minus y i cës. Edhe njerë, 3x, me prime e këto, minus 6, kjo do i dhe këte plus 3y, edhe kjo që është minus 2, do i dhe të ndek plus 2. E metem këte 0, baras me 0. Edhe njerë, 3x, plus 3y, minus 4, minus 6 plus 2, dhe minus 4, baras me 0. X dhe y thamë ishin në koordinatat e qendrave të rëndesës. Atëre ky do t'jetë ekuacioni i qendrave të rëndesës. Pra 3x plus 3y minus 4 baras me 0. Është një drejtës, pra është një drejtës e formës ax plus by plus c baras me 0. Do me thamë koordinatat e qendrave të rëndesës të bashkësisë këtyre tre kënçave të këti loji, pra tre kënçave që i kanë njerën kulm në pikën A, tjetërin në kulm në pikën B, dhe kulmin e tretë në drejzën D, do tjetë kjo. Pra ka këtë lidhje dhe me këtë ushtë.